flasim për dosjen penale në mënyrë shtëruese të pedofilit Jeffrey Epstein. Emri dhe dosja e tij penale tashmë është bërë një nga ngjarjet më të bushme dhe debatueshme në Shtetet e Bashkuara, e cila ka filluar në mediat amerikane që nga viti 1996, për të vazhduar deri më sot. Sa herë që emri i tij apo dosjet përmenden në media, lajmi pason me debate të mëdha në mediat kombëtare në SBA. Jeffrey Epstein tashmë është deklaruar si vetvrarë brenda qelisë së burgut në New York, në gusht të vitit 2019, vetëm pak muaj pasi u arrestuan nga FBI për akuzën e trafikimit seksual të miturve ndër vite. Thënë ndryshe një skemë sistematike e abuzimit me vajza në moshë për shumë dekadash. Por edhe pse i vdekur, dosja e tij voluminoze vazhdon të trazojë të lë pa gjumë shumë personazhe të njohur të botës amerikane, të politikës, presidenti i sotshëm Donald Trump, ish presidenti Bill Clinton, senator, kongresmen, ambasador, miliarder si Bill Gates, personazh të njohur të botës së filmit, këngëtar të famshëm, profesor e drejtues universitetesh, e deri edhe të ish krerë të shtetësh të ndryshëm, si ish kryeministri Izraelit Ehud Barak, e shumë të tjerë, duke mos harruar këtu edhe vllajën e mbretit anglis Prince Andrew, të cilit për shkak të shoqërimit me Epstein ju hoqën të gjitha privilegjet mbretërore. Por ditët e fundit po dalin edhe shumë emra të tjerë në dritë si bashkëpunëtor të tij për ngjarje evente të caktuara apo emaile të kontakte për ndikuar tek politikanët amerikanë për takuar kryeshtetësh, si rasti i fundit me kryeministrin në detyrë tashmë të Indisë, dikur në opozitë në Narendra Modi nëpërmjet ish-këshilltarit të sigurisë së presidentit Trump në mandatin e tij të parë, Steve Bannon. Apo bashkëpunim e ndërmjetësime për investime me mbretin e Arabisë Saudite Mohammed bin Salmani, ku janë provuar takimet personale apo bashkëpunimi për investime të ndryshme financiare.